Nuk ke hiq. Kam zemër. Mshet. Edhe te Iliri mshet. Jo. Edhe te Davi thu kur madh, byth madhe. Po si ju kuptoj Davi. Gjitha i di Davi. Edhe Davi tha, e ke më të madhe se Tildës, tha, pastaj unë e kam më të madhe se ju. Pse ashtu tha? Po. Si tha, e ke ti më të madhe? Po, tha ty e ke ti më madhe, pastaj unë e kam më të madhe se ju atë dyve. Po Dani si e ka? Dani tha, e kam më të madhe se ju të dyja, unë, bythën. Mirë. A të bëj fotografi sa e ke bythën? Unë do shkoj tash në krevat, a do më falish? Shko. Mirë, unë të rri gjumë të ambël, Zoti të rujt, inshallah. Zoti të bekoft. Zoti na fal dashuri, o Zoti me. Po, çaj po, po, gjysmë e trurit më ka ikë se rri vetëm. Rri vetëm, edhe më shet, më bon si viktim jam, thotë e Iliri. Më qafshi hallin, as njëri s'më vjen tek, as këtu s'më vjen. Po, e ke motrën e babait. Si një as njerëz nga to, fiktime të budalle. Jo, më bëj shaka. E drejtë ke. E, po. Si të më krahasosh mua, fshitet fëmija? Ja, jo. Edhe sikur handikapate të isha s'do të më krahasoje. Jo, po nuk je shu. Oh. Fiktimja ishte budalle. Dy mens kishte. Pse budalle ishte? Ti se ke? O, po e ke Se ke të kam mësuar gjë fiktimja? Kur erdh? Aba. Kur erdh, që ishte smur, po. U fute në krevat në te. Unë shtrova për tokë ty, atë e vura ty. Edhe ishte e pakënaqur me gjithë ato. Ti je me fat. A do të jetë unë dhe i çikë raki tjetër? Se kam pirë shi. E pin shumë mirë, e pin E pija bashkë me nonë. Po, e pin shumë mirë. Pra edhe nuk dehem si puna juj. Nuk dehem si Fadili dhe si ty. Ore, unë nuk jem dehur. Ti e pi si Fadili rakin. Vup. E pi si rusët. Me fund. Ja, ti e pi shumë mirë. Unë e shijoj. E vete gjua, kështu shi si e pi unë. Shi, shi. Vërtet, bravo. Edhe unë e mësova nga ty, edhe unë kështu do ta bëj. Edhe e pi vetëm me buzët e gojën, shi, të shijoj shijen. Po, Dani si e pin? Hocu. Nuk pin Dani. Nuk pin. Trădătorule! Oh, E uite, ăsta stă și filmează. Băi, trădătorule! Po, ora po shko Băi, sunt între inamici pe Dar aici. trebuie să trebuie să măsor cururile aici, așa că de-aia Doamne, stau. Mă trădați, mă, ăsta mă vinde la frații meu? O, bo, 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 bo. O, zoti bëkofte. Nuk do pi, se piva çik verë. Sel. Jo, uite. Vera nuk ka alkool, edhe Dani mori ilaç, do marrësh ilaçet. Po, Sande, nuk kisha tension. Mos i marr Sande, më duket sikur agëlqere më Mami, më tha fyti. Mos i hiq ilaçet. Do t'i marr. Vera, Dani nuk pin alkool, u bën 4 vjet. A puna juaj që më duhet mua? Merr ilaçet. E te i marr, thoti, më duket sikur ha gëlqere mua e ma. Bo, bo. Po, ai thot doktori, po i harrove, s'ka problem se i harron. Me të puthte dorën, haj zoti bekoft. Po, tash i puth dorën. Pasi më shite, më bëre fiktimja. Pa me Ilirin e rregulloj. Po, si ta Ilirit, mos ma sha vajzën, tha. Është vajzë e mirë, më thë. E, pse më shan? Nuk të shaj, jo. E. Po, sa herë më shan ti mu, unë nuk Kur kam sharun të Ilirit? Kam sharun të Ilirit? Jo. E pra, asnjëherë s'kam shit. Të askush, vetëm të kam lavdruar. Më ke lavdruar? Po, ku do të kam lavdruar, edhe Dani e di. A do më falish? Po si të më krahasosh mu me Po, fiktime, na ka vend? Po, jo. Kush është ka qenë fiktime dhe kush ka bërë unë? Që ka bërë 25 vjet shkollë. Ti je artiste. Edhe me, me çmime, edhe nderi me koncerte, E me çmim. nderoi bota, ti më shan më krahason me fiktime, s'ka vend. Po bëra shaka. Nuk është shaka ajo. A do më falish? Nuk e Fal bëj se më. s'kam ç'a të bëj. Ah, Ah. bravo. Po nesër, kush do e bëjmë kafen? Unë apo ti? Nesër do të marr Ilirin në telefon që të bësh thashetheme me Ilirin. Me djalin e zemrës. Po Iliri nesër në gjumë kur ngrimi ne. S'ka probleme që nga gjumi. Po, a do bëjsh kafen ti apo unë? E bëj unë, e bëj. Jo, jo, të kam, ama më fal me gjithë zemrën. Do të mburr nesër unë ke Iliri ti. Po, po, s'kam nevojë unë për mburrje. E, po, po, qa ke nevojë ti? Për sharje pra. Po, vazhdo më sha. Se kur më shan vetëm më rritet shëndeti. Ja, shnoshe u kur më shan. A, zemra ime ti. Sa më vjen të flej këtu afër teje. Mm. Më mbyllen sytë të sa Shko shtriu, shko. Oh, Tes, telefoni jo të është i rëndë, është i mirë. Kush është kjo? Shpion se përqen? Ha? Qis. Natën Hilda, Zoti të rujt ishalla. Hajde, ishalla të gdhim shëndosh, po ti më thu ti pi ilaçe, po ti marrë këtu i kam. Po më mërziten, moj, se më janë mërzit, moj. Po ti Denush, i ke pirë ilaçet? Ti ke pirë ilaçet? Apo Moj, nuk e Denush. kupton, E kupton? Me kupton, e kupton. Ju kuptoj, ju Amo, kuptoj. Danush. Kjo, jeta hileqare, Danush. Aha. Hilda. Po. E ti. Jo. Po, po, po.